si para vetes kanë 10 jastesh, jastesh të begjel, ata duhet i gjujnë. Jastequje. Po, tre lejtar, tre garusit kanë të drejt e gjujnë. Kjo loj i ka 5 pik. E prej, gjujnë prej aty, apo? Po. Prej ati harkot, duhet me qëllu në vrim. Shumë ljarë. Apet ljarë, sira, vogel kjo. Gjithse janë 10 gjujtje. Paret janë ekipi i... Ishte afër, mirë po, jo i sak, shojmë tentimin e dytë. Unë menova qirë shet pak. Teuta gjua në tentimin e dytë. Edhe kjo afër, mirë po, jo në vrim. Hajde Ilberi, publiku. Gjua në dhe Ilberi. Shkojmë Fatmir, tentimi i katërt për ekipin e aktorve. Buf, më gushtaj. A do t'jetë i sakt Fatmiri tani. Shumë afër për sëri, mirë po. Teuta, që thojnë Amerikanës, no cigar. Vjede që me një parë. Vete marë dorë, vini. Edhe njerë Teuta, publiku. Gjuan edhe njerë Teuta, shumë afër, mirë po. Ta shka me të keca jo. Më fali, e nëse shtyna e tjetra që ka bëhët? Hinë mrena! Numëron edhe ato, numëron. Gjuje! Numëron. Shohem se çfarë do të bëj Fatmiri tani. Po dy për një herë mundesh më shtisë. Gjithsej 5 pik për këtë lojë Gjuan Fatmiri. Uve nuk ka shënë. Ilber, një herë me dy të vrame. Ta shohim Ilberin në tentimin e parë. Hajde, hajde, hajde. Mes. Ilberi Gjuan shumë bafër sërish. E tani mënyra si janë mbledhur ato jashtë që të vogël. Të u dy atë kitë. Oh. E sakt, dhe ja tentimin fundit, deri tani vetëm 2 të sakta për ekipin e aktorve, edhe kështu mbetet. 2! Vetëm 2 të qëlluara. 2 shënime për ekipin e aktorve, në radhjan ekipi këngëtarve, Leonora, Naimi dhe Miria. He, shumë të kësia qëto u, po të dekoncentrojnë, hajde i dekoncentrojnë me dëna. Presim countdownin. I pari Naimi do të aprovoj gjujtjen e parë. Presim vetëm numrimin së prapë, dhe Naim. Numrimin, numrimin. Pret, pret, Naim, pret. Pret numrimin të arjen së faqë. 5, 4, 3, 2, 1. Gjithë ka gati, ta shohem se qëfar do të bëj Naimi në tentimin e parë. Gjuan dhe shonan. Naimi sak, qohem tani Leonora. Gjuan dhe Leonora, shumë afër. Tentimi i tretë për ekipin e këngëtarve, Miria Reshqetve nuk ka shënim. Naimi sërish në vijën e gjuajtjeve të lira. Gjua dhe shënon Naimi. 3 shënime për ekipin e këngëtarve që i fiton pikët. Tani Leonora gjua. Sak. Edhe Miria këtë sak. Qëpar loja këngëtarët? E tani veç janë fituar pikët nga këngëtarët. Me 4 shënime dhe kanë mbetur edhe 2 të fundit. Gjujtja e fundit! Shumë afër që dhe shënoj Leonora të shohen Naimin tani në tentimin e fundit. Aktorët e kanë këthyrë shpinën dhe shënon 2 herë tani. Pikët për ekipin e këngëtarëve. Gjësejt ishën 25 shënime. Unë e pesh, ma mirë ku shase Naimi që shtë e kome një të rame, dy të vrame. Ndodhe një tërmet shumë i malë, 25 shënime dhe i këngëtore. Sa? 25 shënime. Nuk më shumë gjenalt me rëjse për të rëjse. Se një asin 5 pikë është ta? Li to 5 pikë.
I kanë marrë edhe t'juve, t'i kanë gjujt, kërejt i kanë shëndur. Se në s'kem këtu.